Shëndetje, jam Endri Tare, jam rritur në Itali edhe jetoj për 6 vitesh në Gjermani. Kam një mesazh shumë të rëndësishëm për bashkëdhjetarët e mi në Shqipëri, të cilët po mendojnë të mos marrin pjesë në zgjedhjet e 25 prillit. Mos pjesëmarrja juaj në votim nuk është ndeshkim për pushtetin. Mos pjesëmarrja në votim është mënyra më e mirë që pushteti të forcojë pozicionin e vet. Të votosh do të thotë përfshirje aktive. Pjesëmarrja juaj në Shqipëri do të jetë sinjali thyrjes pasivitetit shoqërisë tonë. Në diaspor, kjo pasivitet në është mohuar. Mos ja mohoni këtë të drejtë vetes edhe vendit. Mos na e mohoni edhe neve. Ju jeni zëri ynë. Zgjedhjet janë mjeti më i vetëm me të cilin mund të kërkojmë si shoqëri një ndryshim rrënjësor. Kjo është dëshmuar edhe më parë në Shqipëri. Tani dëshmoni përsëri. Voto me 25%.